Grupet rebelëve sirian kanë thënë se ata nuk do t'i ulin armët sepse nuk besojnë se Rusia do të ndalë fushatën ajrore në mbështetjet qeverisë. Ata janë skeptik në lidhje me marrëveshjen që është arritur mes fuqive të mëdha për armëpushimin në Siri. Ata gjithashtu kanë përsëritur kërkesën që presidenti Assad të largohet nga posti i parë të vendit. Grupet si Ushtria e Lirë e Sirisë, Ahrar al-Sham dhe Faylaq al-Sham kanë thënë se nuk do t'i ulin armët derisa Bashar al-Assad largohet, ndërsa shprehen se nuk u zënë aspak besruzve. Ndërkohë vetë Assad deklaroi se kanë ndërmend të rimarrë në kontroll të gjithë vendin. Në intervistë të rrallë për AFP-n, ai ka thënë se mposhtja e rebelëve mund të kërkojë pak kohë për shkak të përfshirjes së fuqive rajonale. Deklaratat e tij erdhën vetëm disa orë pasi fuqitë botërore erën dakord të kërkojnë ndalimin e luftimeve në Siri brenda një jave. Nisëm kjo që nuk përfshin betejat kundër Shtetit Islamik dhe Frontit Al-Nusra. Po ashtu ministrat e grupit ndërkombëtar mbështetja për Sirin erën dakord që të përshpejtojnë zgjerimin e përpjekjeve për ndihmë.